shkruan Erion Kristo. Po bëhet nami lidhur me parat e pista. Agjensit botërore shkruajnë se ne nuk kemi përparuar fare me parat e pista. Po ça sjellin në të vërtet parat e pista? Parat e pista ndryshojnë strukturën e një ekonomie, madje ndryshojnë dhe strukturën e një kombi. Ato bëjnë që një profesor të shikohet si teveqel dhe një teveqel të shikohet si profesor. Por një njeri që ka para dhe që nuk e din burimin e tyre mund të përfaqësojë veten dhe të tjerët në parlament, pra organin më të lartë të një kombi. Parat e pista sjellin shumë ndryshime dhe shtrembrojnë shtyllën kurrizore të një kombi. Bëjnë që njerëzit e mirë dhe të ndershëm të largohen dhe ngelin vetëm ata që e kanë më kollaj të bëjnë prapsin, por nga ana tjetër edhe një gjë duhet thënë për parat e pista, po të mos ishim parat e pista në Shqipërisë do kishim as parat pastra, se me atë klasë politike që kemi ne, me atë elit intelektuale kret gjumashe dhe që se nxjerr qimen nga qulli, nëse nuk do ishin këto parat e pista, ne do hanim mish njeriu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.